Autoritetet serbe e kanë arrestuar e më pas liruar ish pjesëtarin e policisë së Kosovës nga Kamenica, Nejat Pireva. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka njoftuar në një postim në Facebook se Pireva është arrestuar të dielën në orët e para të mëngjesit, në pikën kufitare të Dheut të Bardhë. Pireva, i cili ka mbajtur uniformin e policisë për rreth 14 vjet, po thonte drejt Bujanocit me bashkëshortën dhe fëmijët e tyre. Pasmarrjes në pyetje për rreth 4 orë, zotri Pireva është liruar dhe aktualisht ndodhet në liri. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës dënon veprimet e vazhdueshme të autoriteteve serbe, të cilat përbëjnë keqtrajtim të shtetasëve të Republikës së Kosovës dhe janë në kundërshtim me marrëveshjet e nënshkruara mes dy shteteve. Të martën në Serbi u arrestua edhe Avni Qenaj, ish pjesëtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, me pretekstin se ka qenë pjesë e një organizate terroriste, sipas autoriteteve në Beograd. Sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, Qenaj në prill të vitit 1998 është bashkuar shtabit lokal të UÇK-s për fshatin Ramaj në komunën e Prizrenit dhe si pjesëtar i brigadës 138 Agim Ramadani ka marrë pjesë në betejën e Kosharës në vitin 1999. Qenajti është caktuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh. 10 ditë më parë autoritetet serbe e liruan nga paraburgimi pas afro 5 muajsh ish policin Armnar Spahiu, i cili ishte ndaluar në ndyshimet për vrasje të rëndë lidhur me ngjarjet në Banjsk të vitit 2023. Pas ardhjes në Kosovë, Spahiu u pret edhe nga presidentja Vjosa Osmani, cila gjithashtu bëri thirrje të gjithë qytetarëve që jetojnë jashtë vendit, sidomos atyre që planifikojnë të udhëtojnë për festat e fundvitit, që ta shmangin kalimin e për territorin e Serbisë. Në shtator të këtij viti u arrestua edhe 77 vjeçari Hazir Haziri nga Podujeva në ndyshimet për krime lufte. Derisa po kthehej nga Gjermania, në gusht u arrestua Behar Preniqi në ndyshimet për krime lufte. Në atë kohë ishin arrestuar e më pas liruar edhe vëllezërit Bashken dhe Xhema Elemini. E në Korrek u arrestua Lulzim Halili nga Peja, edhe kë në ndyshimet për krime lufte si pjesëtar i UÇK-s.